Komenti im titullohet, përse kërkesa e prokurorisë për arrestimin e Berishës nuk është lajm. Vërtet nuk është lajm, por është një ngjarje veçantë kërkesa e SPAK-ut drejtuar Kuvendit të Shqipërisë për të dhënë lejen që kjo strukturë t'i paraqesë gjykatës së posaçme kundër korrupsionit, kërkesën për arrestimin e shtetasit Sali Berisha. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë së Re, në historinë e Republikës së Dytë, shqiptohet fjala arrestim për zyrtarin më të lartë të shtetit shqiptar. Për atë që ka mbajtur funksionet po ashtu më të larta në këta 30 vjetë. Nga njëra anë, mbyllet epoka e pandëshkueshmërisë së zyrtarëve më të lartë të shtetit shqiptar, dhe nga ana tjetër, shënohet dita kur edhe për zyrtarin më të lartë të kësaj periudhe shqiptohet fjala arrestim. Kjo ngjarje nuk prodhoi lajm në kuptimin e befasisë apo në atë të reaksionit që mund të shkaktonte. Ishte një njoftim i zakonshëm i SPAK-ut dhe si i tillë u transmetua edhe nga media. Sali Berisha hyri në jetën politike të vendit në vitet 90. Në imazhin kolektiv, në fillim, ai u paraqit si lideri me frymëzim patriotik e romantik, po ashtu. Meqense vinte edhe nga treva e veriut të Shqipërisë, ai u duk sikur plotësoi frymëzimin e munguar historik që shënjohej vetë të tjerash, edhe nga fakti se nga ajo trevë, pra nga Tropoja, vinte edhe imazhi Kosovës. Për një qast u duk si kur Shqipëria kishte gjetur tashmë edhe drejt peshimin politik, sepse komunistët, që kishin sunduar me dorë të hekur për më shumë se 20 vjet në mas të madhe, ishin nga jugu i Shqipërisë. Tani, ardhja një lideri nga veriu i vendit do të bashkonte të paktën si frym edhe atë pjesë të Shqipërisë që vuante në territorin serb në atë kohë dhe që ishte Kosova. Nëse do të vështrojmë rolin dhe vendin që kanë zënë në memorien kolektive udhëheqësit më jetë gjatë të Shqipërisë, do të vërejmë se Zogu ishte njeriu që në karrierën e tij u përplas me fatalitetin disa herë. Merita e tij e madhe dhe intuita e zgjuarësia e spikatur e bën atë që të merrte dhe ruante pushtetin përmes forcës dhe kompromiseve pluraliste të kontrolluara. Ai nuk e shmangu dot dhunën, madje përdori edhe vrasjen politike kundër opozitarëve të tij. Enver Hoxha, shansin e madh që i dha historia për t'u vënë në krye të luftës nacional çlirimtare, e humbi dhe ndoqi modelin e demokracive popullore duke instaluar në vend diktaturën e proletariatit dhe luftën e klasave. Të dy këta kujtohen edhe sot me emocione të kundërta. Ajo që i bashkon është se të dy, në kohën e tyre, ndërmorën edhe reforma dhe kryen transformime që janë ruajtur edhe sot. Sali Berisha u vu në krye të shtetit shqiptar në periudhën e tretë, në atë më të mirën. Shqipëria e vitit 1990, natyrisht ishte në krizë, por nuk ishte ajo e pas vitit 1920, kur Zogu nisi karierën, dhe as ajo e vitit 1925, kur Enver Hoxha instaloi diktaturën. Sali Berisha e humbi atë shansë. A i në karierën e ti si drejtuesi këti vëndi do të mbajtë mënd për shkatrimin që i bëri ekonomisë socialiste, ushtrisë shqiptare dhe organeve të sigurisë dhe për instalimin e gjuhës urrëties në vend të dialogut. Ëndra e lirisë në shumë raste u zëvendësua nga kaosi i pasurimit me çdo kusht dhe me çdo mjet. Kulmin e kësaj aventure e shënoi 1997, lufta civile që pasoi dhe revolucioni armatosur që erdhi si pasoi e shembjes së skemave piramidale. Si të mos mjaftonte kjo, shqiptarët e sollën edhe njëherë tjetër në pushtet Sali Berishën. Dhe këtë radhë, ai për fatkeqe vulosi karrierën e tij veç të tjerash me ngjarje si Gërdeci, 21 janari, afera e klubit Partizani e ndonjë tjetër. Ata që besuan më shumë se cili do tjetër te ai, Shëbat, e kanë shpallur sot person të padëshirueshëm dhe akuzojnë atë dhe familjen e tij për korrupsion madhor, minim të demokracisë dhe shantazh mbi gjykatat. Kështu, historia e njeriu që u ngjit frymës antikomuniste të studentëve shqiptar në vitet 90 po mbyllet me shqiptimin ndaj tij të fjalës arrestim. Ky ishte komenti im. Mendimet e dhëna këtu nuk janë domosdoshmërisht edhe qëndrimi editorial i RTS-s.